Ka nisur edhe në Gjirokastër procesi aplikimi për subvencionet nga fermerët e zonës së Gjirokastrës. Deri tani interesimi i fermerëve ka qenë i lartë pikërisht në këtë zonë. Në Gjirokastër, interesimi i fermerëve për subvencionim në këto ditë të para duket të jetë i lartë. Fermerë nga Gjirokastra, Libohova, Dropulli e Memaliaj kanë ardhur në zyrat e drejtorisë së bujqësisë që prej mëngjesit për të marrë asistencën e nevojshme. Sipas tyre, kjo ndihmës nuk i plotson gjithë kostot, megjithatë është një mundësi për aktivitetin e tyre si bujqësor edhe atë blegtoral. Jam nga Kasë të Pelenës. Po. Edhe atë pjesë për këto. Për letra që duan. Çfarë keni konkretisht? Po kamion, gru, nisë. Më shumë bujqësit. Bujqësi. Punoj me mjetë bujqësor. Herë e parë? Herë e parë për aplikim. Keni shpresë se do përfitoni? Të shikojmë, me shpresave është e fundit që desë. Shikojmë, po fituam, jemi të fituar. Do jetë Humësi është gjithmonë humës. Do jetë një farë ndihmëse për ju? Në qoftë se arrini të merrni, do jetë një ndihmës për ju apo? Po, shumë ndihmës, jo ndihmës. Unë kam 35 kreja. Nga cila zonë vini? Nga Libohova. Është pere 10-15. Keni përfituar më parë? Ja kem përfituar. Të kënaqur me? Të kënaqur, shumë të kënaqur. Mendoni që do përfitoni sërish? Po ku di unë tani qeveria, di se po përfitojmë, dhe dua të përfitoj, po përfitojmë, nuk e dim tani. Është një farë ndihmëse kjo për juve? Shumë ndihmëse e madhe. Sigurojmë bazën ushqimore dhe mirë, ndihmëse e madhe. Prej ditës së djeshme, edhe sot ka patur më shumë se 50 aplikime duke treguar një shtim të interesimit të fermerëve për këto subvencione.